miturit pas hekurave të burgut. Fëmijërinë time e kam pas shumë mbrapsht. Histori që tingëllojnë përtej reales. Nga mosha 14 deri në shi shumicën të mbojë e kam kaluar. Ki me menu ka, ka shkel kama, ki mu kujtu sa, ka dash nana. Nuk i gjujt ati për me marrë jetën. Të mitur që e kanë më të lehtë jetën në burg se sa jashtë. Sa gjëra që kam kuptu këtu, në jetën e jashtme s'do i kisha kuptu kurrë. Sa bëra 14 vjeç, fillun të më thërrishin nëpër komisariat. Kur ke vjedhur për herë të parë? 9 vjeç. Shkoja shumë nuk pësoja. Ka jenë ka dorë nga jenë një. Të dielën, ora 20, Zoom In.